Mirë, kreshnik. Po, Marcelo. Po. Në 2023-in e patëm këtë VKM të qeveris për të shtyrë afatin për ditën e zgjedhjeve të gjitha atyre që u skadonin mjetet e identifikimit. Mbase këtë radhë nuk i është kushtuar vëmendje, nuk është kërkuar nga pjesa politike, ka qenë e qëllimshme, si e sheh, sepse zoti Celibashi i lauduar nga pjesa e tij ligjore, tha që kjo gjë nuk i përket Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe nuk mund ta kërkojnë atje, por është një vendimarrje që duhet vinë nga Këshilli i Ministrave. Po, për sa kohë kemi të bëjmë një kriter të parashikuar në ligj? Po. Nuk mund të bëhet çdo përjashtim, pastaj është i diskutueshëm dhe ne nuk mund diskutojmë mbi përjashtimin. Çështja është shumë e thjeshtë. Nëse voton me një kartë të skaduar, është ligjore apo nuk është ligjore? Sigurisht që nuk është ligjore që të shkosh me një kartë që i ka mbaruar afat. Jo vetëm të votosh, po asnjë lloj veprimi nuk kryhet me një identifikim, me një dokument identifikimi i cili ka skaduar, pra ka kaluar për te afatit. Dhe ky nuk është një pretendim i bazuar edhe për një arsye tjetër. Mbi çfarë analizë këta dalin konkluzionin që persona të cilët ju ka skaduar ajo karta identitetit, që kanë vota për ta. Kush vota është e fshehtë, votuesi nuk dihet se kë përfaqëson. Atëherë, mbi çfarë analizë këta mund të bazojnë gjithë pretendimin e tyre, duke thënë që ke penguar personat me karta identifikimi të skaduara, sepse këta janë votuesit tanë. Po ja, këta janë votuesit socialist. Tavo distancuat sot. Ta letjesh edhe Tavo sot u distancua, sepse ju ankua një qytetar që do të votonte dhe u distancua. Tha, nuk ka problem, tha, edhe nëse je votuesi imi, nëse ke kartën e skaduar, nuk mund votosh. Nga ana tjetër, unë jam pak skeptik në numrin në të cilën deklarohet, sepse unë prisja kur pash lajmin e botuar nga mediat që sepse 6000 e ca i bie që të jetë gati numri për afërt me numrin që kanë votuar, 8000. Po, gati 80% ishte numri. Po, pra 8600 ishte numri i votuesve në total. Nëse është numri i vërtetë ai që 6500 nuk i është mohuar e drejta e votës, i bie që 85% qenë një numër gati i për afërt i personave që i mohojt dhe sot duhet kishim një konflikt fizik në qendrat e votimit. Gjë që nuk kemi par as një incident ku të kenë shkuar vjetra qytetar për të votuar dhe ti kenë larguar komisioneret. Pra, mendoj që është pak debat më shumë teorik se sa faktik dhe real. Më tepër është një alibi për subjektet politike të cilat po ndërtojnë një lloj strategjie nëse humbasin. Po ta vëshëre, ata e kanë ngritur sot paket. 1, 2, 3 gjatë ditës kanë ngritur disa pretendime për ta kontestuar rezultatin. Një gjë është e sigurt. Nëse fiton Vangel Tavo, rezultati nuk do të njihet. Nuk do të njihet as nga Partia e Drejtave të Njeriut, as nga Partia Demokratike, as nga Partia e Lirisë, as nga Greqia dhe Qeveria Greke. A është e qëllimshme edhe nga ana e qeverisë që nuk ka marrë një vazhdimësi, le të themi, nëse për 2023-in që ishin poshtë zgjedhje lokale, kjo gjë u lejua dhe pretendimi i opozitës ishte që kjo është një vazhdimësi e zgjedhjeve lokale. Pra, janë zgjedhje të pjeshme, por ne po bëjmë ato që na u mohua në 2023-in. Pse të mos bëhet edhe këtu kjo tolerancë, domethënë? Kjo nuk përjashtohet fare që të jetë qëllimshme, po nëse qëllimin politik ti e bazon mbi efektet ligjore dhe mbi kriteret që parashikon kodi zgjedhor, atëherë kush është problemi? Pra, pse jo, domethënë, strategjitë politike janë krejtësisht pranueshme nëse ato nuk kanë efekte manipulative dhe të jenë të jashtëligjshme. Po nëse ti kërkon një kriter ligjor, domethënë, që të përcaktohet dhe të respektohet në ditën e zgjedhjeve, atëherë nuk mund ta ngrish atë si një pretendim për manipulimin e zgjedhjeve. E kundërta do të ndodh. Çfarë do të ndodhë nëse sot do të shkonin gjithë 6500 persona të votonin me kartat skaduara, të fitonte kandidati qeverisë dhe do dilte opozita do thonte 6500 persona kanë votuar me karta falsë. Sepse ato nuk janë të vlefshme
siç i parashikon ligji. Pra, un po ngri të kundërtën. Një hipotezë, po ngri në mënyrë hipotetike. Po marr sikur do të kishin votuar sot. Dhe sot KQZ-ja thonte, "Ama ti lëm këta të votojmë, t'ia plotësojmë kërkesën." Në fund të dilte një fitore e thellë Edvan Gjeltavës. Dhe dilte opozita do thonte 6500 karta janë janë falso, janë jo të plefshme dhe ata kanë sjell njerëz të importuar, të cilët qeveria i ka bler, etj etj. Pra, duhet të jemi pak të drejtë në analizën tonë, se ne ende nuk e dim se kush është fituesi. Ne bëjmë një parashikim hipotetik se kush mund të jetë fituesi i zgjedhjeve, po mund të ndodhë që nga kjo ka përfituar opozita, le të presim me ftohtësi rezultatin e zgjedhjeve. Nga ana tjetër mos harrojmë se askush nuk po bën analizën që të gjithë këta emigrantë, të cilët vinë me autobus, që ju paguhet autobusi, ju paguhet hoteli, ju paguhet ushqimi, ju paguhen shpenzimet, a quhen votues të blerë që vinë dhe votojnë 100% për gjikurinë edhe dje votonin për Belerin, sepse blerje e votash nuk do të thotë thjesht japësh 50 euro. Edhe kjo blerje votash është qoftë ti i paguan pushimet 2 javë në Shqipëri, 3000 zgjedhësve. Një lloj kliringu, a? Më jep një votën dhe ti japim. Po, kush nuk e pranon atë domos më 50 euro po. Shërbimin all inclusive. Pushimet 2 javë në hotel me 5 yje në Himar. Tani duhet të jemi pak korrekt në gjithë analizën tonë, sepse askush sot unë s'kam dërguar, nuk kam dëgjuar asnjë pretendim që të thuhet që Afina po shmenzon kaq para për të sjell për të importuar votues për gjikurinë dhe partinë e minoritetit grek. Pra duhet të jemi pak korrekt në analizë që sigurisht që mund të jetë e qëllimshme dhe ajo që ka bërë qeveria me kartat e identitetit, por askush nuk e di që këtyre personave që ju ka skaduar karta e identitetit votues të kujt partie janë. Po, është medalja me të dy anët e saj. Jordan, faktin që ka një lëvizje jo vetëm për sa i përket çështjes të kartave të skaduara, por edhe të gati 311 lëviz numri i qytetarëve, të cilët nga 2021-shin, 2023-shi për 2024-ën janë shtuar. Dhe këtu opozita me të sajën ka bërë një akuzë për lëvizje të qëllimshme nga ana e qeverisë, duke lejuar spostimin e qytetarëve mes tyre dhe zhvendosjen e zotit Tavo dhe shumë emrave të tjerë që ka tërhequr. Nuk e vend dyshim fare që mund tjetë edhe bërë qëllimisht kjo lëvizje. Por ama është një drejt kushtetuese gjithë se cilit nga ne që të zgjedh të këfund asnjë prej kandidatëve së është nga Himar, realisht. Njëri rrinë Amerikë, tjetëri rrinë të Ndropull, dhe rrinë. Pra praktikisht dhe ata vetë kanë lëviz qeni civile që të kandidonin, se ndryshe nuk do kandidonin dhe. Dërmiu, gjithë se si besoj do da ketë... Po s'ka qenë deri dje këtu, dhe më dhe në ka nga Amerika për këtë punë. Në këtë aspekt nuk është se lëvizje, tani, përsa kodi zgjedhor përcakton deri se kur hartohen listat. Kështu që çdo lëvizje që bëhet pas hartimit listës, nuk mund votojë, edhe pse i ka shkuar emri në këtë gjendje civile të re. Kështu që kjo është e ligjshme, njerëzit që bëjnë këtë gjë mund të kenë plot arsye që unë nuk di t'i interpretoj dot, mund të ketë ndoshta edhe arsye thjesht elektorale, por një pjesë mund të jenë edhe thjesht banor që zgjedhin për një moment caktuar. Kjo ndodh në të gjitha. Kjo ndodh në të gjitha qendrat e votimit në mbarë Shqipërinë vazhdimisht. Por, kur kemi vetëm një qendrë votimi, si pra një zonë zgjedhore, si është kjo në rasti konkret, pa dyshim që gjithë forcat politike duan të maksimizojnë efektin elektoral, duke përdorë përfshi edhe këtë pjesë. Kështu që mund mos jetë e moralshme, etjerë etjerë, por është e ligjshme. Përsa ko, vetëm nëse konstatohet që do kemi lëvizje pas mbylljes së listës, atëherë, në qofë se këj numri këture levizjeve mund tjetë numri përcaktu si fitores, mund të qojnë për sërit e zgjedhjeve, por nuk besoj se do jetë, unë më ndoj se në dalim nga zgjedhjeve, më përpashme, fitore do jetë më e thellë për njërën ose për tjetën kandidat. Nga çfarë dëgjova nga komentet e opozitës sot, ishte që në 2021-shin me 2023-shin kanë lëvizur me një numër, do me thënë, 10 apo 15, ndërsa brënda një viti, kjo ishte ankesa pra që ata kishin, që brënda një viti kemi këtë lëvizje me 300, që për një marën është e konsiderueshme, duhet pranuar. Po të kthehemi pas në kohë të zgjedhjeve vitit kaluar, Himara mori vëmendje, u përmbys në rezultat që normalisht nuk ishte përmbys asnjëherë.
Asnjëherë nuk ka fituar një kandidat minoritar. Fitoi për shkak përkrahjes së Partisë Demokratike, praktikisht, dhe për shkak të zgjerimit të zonës zgjedhore, deri në kufi me Tepelen apo me radh, siç e dim gjeografikisht, ndërsa për shkak të përplasjes madhe që pati pas momentit të zgjedhjes së Beleri, unë mendoj që diferenca për këdo të jetë fitues, nuk duhet parajgjuar se kush do jetë humbës, se kush do jetë fitues, edhe pse kam një ide plus minus. Nuk ka se si tjetë më ajo diferencë, do jetë një diferencë shumë herë më e madhe, dhe nuk me ndoj se do jetë një diferencë që thjesht do të justifikohet me këto lvizet që referohet opozita apo dikush tjetër, besoj do jetë një diferencë e cila krijohet në mënyrë të natyrshme për shkak të ndarjes shumë të madhe që ka patur elektorati atje. E qartë, mirë, kemi një lajm të minutës së fundit. Komisionet e qendrave të votimit po vijojnë dorëzimin e materialeve zgjedhore në Komisionin Zonal të Zgjedhjeve numër 88. Së bashku me kutitë e votimit dhe materialet zgjedhore, po dorëzojnë edhe pajisjet e identifikimit elektronik PEIC dhe kamerat monitoruese ku përdoren në qendrat e votimit. Deri tani ka përfunduar dorëzimi i materialeve zgjedhore për 21 nga 36. Kemi thuaj se 2/3 tashmë, prafërsisht, pak më pak më mbase, të materialeve dhe është ora 9:32 minuta, që do të thotë me një parashikim të përafërt, nëse mbeten edhe 1/3 e kutive, mbase brenda orës 11. Normalisht duke pasur parasysh që është mbyllur në orën 7, duke pasur parasysh sa është himara, nuk e di pse si kanë dorëzuar gjitha deri tani, por që kam përshtypjen që gjithmonë ne kemi këtë huq, ne edhe rezultatin që normalisht siç po disedonim mund të dalë brenda pak orëve nëse do kishte vullnet për t'i numëruar, jam sigur që nuk do dalë. Do vënohet dhe rezultati, sepse ne kemi problem. Sistemi jonë zgjedhor, përsa i përket numërimit dhe shumë elementëve të tjerë, si sistem krejtësisht jo funksional, edhe jemi i vetmi vend në gjithë Ballkanin Perëndimor, ose në Evropën Jugëlindore më sakt, që na duhen shumë të tërë që ne certifikojmë rezultatet zgjedhore, ndërkohë gjithë vendet rreth përqark nesh, të nesëm në mëngjes kanë fituesin dhe numrit e votave që ata kanë fituar. Ishte vetëm himara, mund të kishim votim elektronik? Në të ishte një zgjidhje shumë e mirë? Po edhe mund kishim, por duke patur parasysh ngarkesën që mori kjo zonë, do fillonin kontestimet, jo hakerimi, jo iranianët, jo ne i nxjerrim kur s'kemi asgjë. Mirë, po edhe në 2023-shin të njëjtën histori dëgjuam, domethënë. Unë them më mirë që nuk u zgjat varianti elektronik për himarën, sepse do jepshim disa argumente më shumë njërit apo tjetrit për të krijuar ca alibi të tjera kushdo qoftë humsi. Nuk mendoj se ishte zona që mund të bëjë ky eksperiment dhe për më tepër që realisht sistemet kompjuterike sa do të sigurta janë tregojnë her pas here që kanë dobësi. Nëse të paktën pajisjet PE kanë bërë një lloj identifikimi. Po ne kemi gjysmën votim elektronik në farë mënyrë, për sa kohë verifikimi bëhet elektronik, një gjysmë votim elektronik është në kuptimin e verifikimit. Thjesht ne nuk numërojmë votën në formë elektronike, e numërojmë gjëja me ato skanerat e famshëm, por unë nuk i kam marrë vesh asnjë pse vënë kaq shumë për të nxjerrë. Ato janë thjesht kthehet para dhe mbrapa për të parë çështjen e vulës, shihet vota aktive për ta regjistruar imazhin, por regjistrohet dhe nëse ti konteston një kuti të caktuar, dalin edhe imazhet së bashku. Normalisht edhe numërimet mund të bëhen me sisteme të automatizuara nëpërmjet shenjave që përdoren, siç janë këto testime që bëhen. Megjithatë, kjo është një zgjedhje që nuk është sot ligjore dhe ndoshta një ndër gjërat që do duhet rregullonte sistemi është sistemi i numërimit, i cili mund të ishte qoftë duke rikthyer numërimin në qendrat e votimit, pra 36 qendra. Tjen edhe qendra numërimi. Dhe kjo e nxjerr rezultatin brenda 2 orësh apo 3 orësh. Dhe shmangim gjithë të pritjen. Sepse grumbullimi është bërë gjëja pikërisht për të shmangë, themi vjedhje apo manipulime që ndodhin në qendra, por e njëjta gjë që çfarë ndodh rrugës. Shikoj, e njëjta gjë që bëhet në KZZ mund bëhet edhe në qendrat e votimit me një investim fare minimal, i cili mund të përsëriste të njëjtën teknologji, të njëjtën formulë. Por që nga ana tjetër edhe sistemi menaxhimit partiak të zgjedhjeve është një problem më vetë, i cili për mendimin tim ja vlen të vlerësohet edhe depolitizimi i sistemit të menaxhimit të zgjedhjeve ditën e zgjedhjeve, duke e shkarkuar gjithë sistemin nga përplasjet karakterit politik që zhvillohen dhe që pengojnë procesin. A do ndodh kjo? Nuk besoj, sepse ne jemi vetmi vend prap që kodin zgjedhor ndryshojmë vetëm 6 muajt e fundit para zgjedhjeve. Tërko 4 vitet e tjera, ne rrim bëjmë qeva, asë nuk merëmi me... Dhe komisionet dhe nuk bëjmë asgjë. Me rishikimin apo jo, dhe janë po me qindra rekomandime të ose bëjë odiri. Se në fund, mjafton vetëm një marveshje me një shkelje syri dhe është okej, okay, po pastaj bëjmë 4 muaj flaka dan, hedhim, bëjmë gjithë debatet. Pra ndaj kemi 30 vjetë që nuk bëjmë prapë zedhe që mos t'i kontestoj askush. Pra kemi 30 vjetë, biles më shumë se 30 tashmë. 34. Dhe
nuk po arrim dot bëjmë zgjedhje të hajrit. Do jemi vetëm i vend, realisht. Këtë do që të marrim. Kështu që në këtë aspekt janë me qindra rekomandime të SBO Dirit që nuk janë adresuar në kod. Pa. Edhe kodi përpara se sa ta marrin dorë ustallarët e partive, të cilët vetëm e bëjnë më lëmsh se sa është, duhet që ta marrin teknicienët fillimisht, të bëjnë një punë shteruese dhe pastaj vullneti politik. Të shprehet në disa momente ku patjetër duhet i vullnet politik. Pra nuk mjafton vetëm një teknicien, sepse qasja duhet të jetë politike. Sen por këta nuk besoj ta bëjnë. Kështu që për zgjedhjet e ardhshme kjo është e kryer një ndryshim as pak i sakt i kodit, përkundrazi kemi një mbyllje totale të listave. Janë më të mbyllura se sa ishin me herën tjetër, besoj. E gjithë se herës tjetër ne kishim vetëm 2%, më pak se 2%, sepse ishin vetëm 3 raste në 140 që arrit të thyej herës. Thyrja herësit, po. Në këtë rastin e ardhshëm, besoj do jetë 3 janë raste. Do jetë aty një gjë pak me ndikim fare minimalist, ndërkohë që kushtetuta ka fare qartë. 2/3 që i bie rreth 93 deputet duhet të zgjidhen me listat hapra 100%. Thot deputeti pra, kodi zgjedhor është hap tazi në kundërshtim me kushtetutën sipas ndryshimeve të vitit 2020. Thot deputeti Krashi me një batutë shumë të këndshme që ne të gjitha ligjet i kemi në rregull, i kemi të huazuara nga Bashkimi Evropian e tjerë. Ne na duhet një ligj se si të zbatojmë ligjin. Se ne në letra i kemi, po thjesht nuk i zbatojmë ashtu. Jo, në këtë rast edhe ligji që kemi është antikushtetues për mendimin tim, kodi zgjedhor i ndryshuar së fundmi. E qartë. Mirë, Kreshnik, të lutem edhe një herë vëmendjen për çështjen e transferimit të disa qytetarëve të shtuar në listën e votuesve dhe zgjedhësve në Himar. Akuzë është kthyer kjo lëvizje e demografike, le të themi, e qytetarëve për opozitën. Si e sheh, a ndikon, a do mund të ndikojnë këto numra? Gati 311 është numri i qytetarëve që janë shtuar listës zgjedhore të Himarës. Që në parashikimin tim un kam thënë dy elementë që rezultati do të jetë i ngushtë. Po. Dhe kam parashikuar që do jetë një fitore diku te 150-250 vota për Vangel Tamë. Sigurisht që në varësi të rezultatit të zgjedhjeve dhe diferencës që do të ketë fituesi me humbësin, duhet të gjykohen edhe pa rregullsi. Pra, gjithmonë pretendimet për votat e pavleshme, pa rregullta, apo votat e kontestueshme, gjithmonë marrin vlerën e shtuar apo legjitimojnë pretendimet për ankim në rastin kur ato përbëjnë një numër të cilët mund të ndryshojnë rezultat. Pra, nëse do të kemi një, le të themi, një fitore të thellë të njërit nga fitues, nuk ka rëndësi se kush do të jetë, nuk besoj që do të diskutohet për 300 njerëz të importuar nga Tirana apo nga Athinë. Po nëse numri i njerëzve të importuar në mënyrë jo ligjore flasim, nuk flas për njerëz të cilët mund të jenë certifikuar si banor në mënyrë ligjore në sipas kritereve që parashikon ligji. Dhe gjithmonë kjo ka të bëjë me diferencat apo me numrin përkatës që lidhet me rezultatin e votimit. Pretendimet do jenë të dy palëve. Pretendimet do ketë qoftë me ata të cilët janë importuar nga qytetet tjera, qoftë me ata të cilët kanë qenë emigrant dhe votat çuditërisht dalin 100% për votusin e minoritetit grek. Dhe këtu duhet parë, unë nuk mundet të jap një vlerësim, sepse këtu duhet parë rast pas rasti, nuk mund të merret në blok dhe të shqyrtohet, mos harrojmë që breakdate-i, jo vetëm në Himar, po në Sarand, në Vlorë, në Shëngjin, Durrës, domethënë, ka psuar një ndryshim demografik i cili tashmë është parë edhe në rezultatet e censusit, ka një tendencë të banorëve të shumë qytetëzave të Shqipërisë, të cilat kanë qenë të ndërtuar artificialisht në periudhën e komunizmit, si që janë Memalia, si që është Bulqiza, si që janë shumë qytezat vogla, po braktisën nga banorët, dhe tendenca është shpesher o për të shkuar në kryë qytet, ose për të shkuar në zonat bregdetare. Dhe ne nuk mund të themi që
pas kanë shkuar 300 banor në gjithë bregdetin nga, sepse bashkia i Marës nuk është vetëm qyteza i Marës. Bashkia i Marës fillon nga Palasa dhe shkon deri në veriun e Sarandës. Pra kemi gjithë rivjerën e jugut Shqipërisë, bashkitë i Marës. Unë nuk mendoj që 300 banor të duket diçka e manipuluar, si diçka e stisur thjesht dhe vetëm për të rritur votat e përfaqësuesit të qeverisë. Mund të jetë thjesht një lëvizje në kushtet e demokracisë, një nga të drejtat dhe liritë themelore, është drejta e lëvizjes për qenë banor kudo, dhe është shumë e vështirë që të argumentohen pretendimet e një force dhe një partie politike që të thuhet Kreshniku nga Bulqiza apo Kreshniku nga Librazhdi ka shkuar në Palas apo ka shkuar në Himar apo ka shkuar në Qeparo për të qenë banor, se pas ka bler atje një vilë apo ka bler një apartament dhe do të jetoj në Bregdet. Domethënë se me këto pretendime do të themi po ata mira italian që jetojnë dhe kanë ardhur vitin e fundit për të banuar në Bregdetin në jugun e Shqipërisë, kanë ardhur për të votuar Vangel Tavën. Ë? Po ata pensionistët gjerman, holandez, francez që kanë ardhur për të jetuar në Vlorë, Sarandë etj etj kanë ardhur për efekt elektoral. Pse ne duhet paragjykojmë 300 shqiptar që kanë shkuar të jenë banor në gjithë këto qyteza të jugut të Shqipërisë, të cilat janë të mrekullueshme dhe janë ëndër për çdo kënd për të jetuar në Bregdet. Pra, është pak shumë e vështirë. Pra, unë nuk e paragjykoj. Mund të ndodhë që një pjesë e tyre të jenë importuar për qëllime elektorale, po kush është argumenti për ti të provuar pjesën politike, pretendimin politik të... Sa i lëvizje është edhe vetë kandidati nga zhvendosit nga Dropulli në Himar, për njësru nga kjo edhe disa antarë familjes së ti e me radhë. Pra ndaj është njësru rakuza. Kjo nuk është hera e parë, po saj, po t'i hymë kësaj analize, gjikuria ka ardhë nga New Yorku, ka ardhur në Himar. Askush nuk po thotë pëse erdi nga New Yorku në Himar, do të paragjykojmë Vangel Tavën. Vangel Tavën gjithë tjetën, Vangel Tavën po ta dim është banor në Tiranë dhe ka kandiduar gjithë tjetën në Përmet apo në Sarandë. Nuk i hym dot kësaj analize thjesht dhe vetëm për garën e Himar. Të dy këta nuk janë banor të përhershëm aty në Himar. E qartë. Të jemi të sinqertë, këta janë banor të përkohshëm, qoftë Gjiguria, qoftë ju e pa Gjiguria edhe Shqipën e fisë me vështirësi, mozi. Hym kësaj historie se nuk dua ta paragjykoj. Mirë se 30 vite jashtë edhe mund t'i lejohet. Jo, pra jo, pikërisht, pra. Pikërisht dhe unë nuk dua as t'a bulizoj, as të, sepse deri tani dhash vlerësime për të paktën për fushatën paqësore, civile, qytetare, pa incidente, të paktën që ka zhvilluar kandidati, nuk i hy fare origjinës as pakteve politike, dhe as kauzës të cilën a i përfaqëson. Sepse fund-fundit, a i mund, ndoshta, është i prirur për të mbrojtur origjinën e tij. Unë e kam thënë dhe në emisione të tjera, për mua do ishte ëndër që edhe politikanët shqiptar të ishin po aq patriot sa politikanët grek dhe të mbronin interesat e kombit të tyre, siç e bën Athina, siç e bën Greqia, që mbron minoritetin e vet, mbron pakicat, mbron emigrantët kudo që janë, ë? Ndoshta duhet të jetë një lloj shembulli pa i hyrë kësaj pastaj pjesës pretendimeve nacionaliste, territoriale, kjo është gjithë tjetër. Po, ajo çfarë është pjesë pozitive, do kisha dashur që të ishte model edhe për qeverinë time, kushdo qoftë, qeveri demokratësh apo socialistës, që detyrimet kushtetuese për të mbrojtur shqiptarët, qoftë etnik, në që jetojnë trojet e tyre, qoftë në pakicat, qoftë minoritetet, qoftë diasporën, do ishte ëndër që ne të mërnim shëmbull nga shumë qeveri. Që të mërojnë qytetarët e tyre, mëse e drejtë. Mirë. Që nuk e prajgjukoj gjikurin në këtë pjesë. E qartë. Mirë, Jordan, përbërës të kalim publicitet, lutem më jepë parashikimin tëndë për këtë proces gjelorë. Po, sinqerisht, në radhë parë, unë shpresoj që ai që të fitoj me votat e himarjortëve dhe jo me manovrat. Qofshin në opozit, qofshin pozit. Edhe shpresojmë që do jetë një rezultat që ta pranoj kushdo, edhe humsi ta pranoj. Vangel Tavo, mendoj, ka për parësi, për arsye se është një
I përkasin të dy pakicës greke realisht, por Vangeli ka një jetë shumë aktive publike tek ne, edhe ka vite që është përfshirë dhe në politikë, ka qenë mjaft aktiv, edhe Petraqi po ashtu, por Petraqi ka qenë në distancë dhe ka një shkëputje fizike me Republikën e Shqipërisë. Ndoshta kjo mund ta disfavorizoj. Nga ana tjetër, pa dyshim faktori grek do jetë një faktori cili do sjell se zbën vota në favor të Petraqit. Po? Por duke patur parasysh që në përgjithësi në zgjedhjet që bëhen në nivel vendor ku ka vetëm një dhënë zgjedhore si kjo, pothuajse nuk ka ndodhur asnjëherë nga 90-të deri më sot që opozita të fitojë zgjedhjet, mendoj që mund të jetë më e favorizuar Vangeli. Kjo edhe për arsye sepse në sytë e shqiptarëve qasja e tij ka qenë më e kujdesshme në raport me padyshim të dy kanë të drejtë të mbrojnë identitetin e tyre, të mbrojnë të drejtat e pakicës greke. Në qytetarët grekë nuk janë qytetarë grekë, janë dhe qytetarë shqiptarë, që të kuptohemi. Pavarësisht rastit Belerit dhe gjithë gjurmës që ka bërë, se vetë gjykuria ka thënë që do ndjeki programin e Belerit. Po pikërisht pra, duke patur parasysh qasjen e ndryshme që ka patur në raport me marrëdhëniet shqiptaro-greke, themi, edhe pse bëhet fjalë për qytetarët shqiptar, mendoj që votuesi shqiptar ka për të patur më shumë ndikim për të zgjedhur zotin Tavo. Edhe pse gjykuria do marrë votuesin e djathtë, i cili është një votues i cili ndodhet në një pozitë të vështirë ku Partia Demokratike ka tashmë prej gati më shumë se 11 vitesh që është në opozitë dhe ka kaluar edhe një krizë që vazhdon ta ketë akoma, një krizë të fortë, gjë e cila s'e bën do reflektojë edhe në mobilizimin e elektoratit. Kështu që pavarësisht kësaj edhe ndikimit që besoj do ketë ndikimi grek që ka në këtë rast, besoj që do fitoj Vangeli dhe do fitoj me një diferencë më të madhe se sa ajo që ishin zgjedhjet e fundit. 19 votat e fundit. Absolutisht okay. Jo, do jetë disa qindra vota. Me diferencë, mirë, disa qindra vota minimum. Do mbajmë edhe disa shënime për të bërë edhe një rankim të gjithë të tjerë thjesht para shikimit. Në majtan, po, pastaj është çështje tjetër. Okej, mirë, se nuk flasim për preferenca private dhe personale, por me logjikën që shtrove është më së pranuar. Mirë, Erdandaci, faleminderit që ishe në këtë analizë.